çfarë ndryshime në aspektin personal? Po, në aspektin personal. Në aspektin personal ka një ndryshim jashtëzakonisht të madh, sepse mu gjithmonë pyesin pse një tenor, do me thonë, ka qenë jashtëzakonisht i hapur ndaj arteve të tjera. Unë kam bashkëpunu jashtëzakonisht me mediume të artit, profileve të ndryshme, dhe kam pas një peng, do me thonë që nuk kam mujt me... Pa më bashkësish karierës ti me kogjat të mirë dhe ofertave që kam pas shumë të mëdha në për Evropë, gjithë mund kam refuzu të hy komplet operave më të njoftura në Bosë, sepse nuk jam djetë thjesht Luani. Jam djetë thjesht. Pra, do me thënë, ke refuzuar që ti këndosh edhe ti performosh ato vepra? Kam këndu shumë, po kam refuzu kontratat mëdha. Sepse, sa do që muzika klasika është jeshtë zakonshme dhe shumë e bukur, unë gjithë mund jam djetë që duhet taj bëjt diken tjetër, ta interpretoj diken tjetër, dhe kisha nevoj të jem komplet Luani. Unë sot jam krius, dhe sot ndihem komplet i Luani. Jem vetja. Jem vetja. Kjo ka qenë arsyja pse e kam bo këtë ndryshem, dhe thjesht kom konstatu që pasionin nuk duhet në bytë kur.